Për shkak të motit të përkejsuar në shumë zona të rrethit të Florës ka patur ndërprerje të energjisë elektrike. Në njësinë administrative Orikum, në të cilën përfshihen dhe fshatrat si Radhim, Dukat, Tragjas dhe Llogora, për shkak të erës së fortë, energjia elektrike ka munguar duke i lënë zonat në terr total. Ndërprerje të energjisë elektrike ka patur edhe në fshatrat të bashkisë Selenic, si Velç, Ramic, Kocur, Gorisht, Lapardha e të tjerë, por edhe në fshatrat të bashkisë Imar, si Vranisht, Kallarat, Tërbaç, Kuç e të tjerë. Problemet me ndërprerjen e energjisë elektrike në këto zona kanë qenë të shpeshta për shkak të rrjetit të amortizuar dhe mos investuar ndër vite. Sa herë që ka rreshje shiu dhe erë të fortë në këto zona, ndërpritet energjia elektrike, duke u shkaktuar defekte të shumta. Era e fortë bregdetare me shpejtësi 45 m për sekond në det të hapur dhe 25 m për sekond në gji ka bërë që këto të hënë të kemi pezullim të lundrimit detar. Situata hidrometeorologjike në qytetin e Florës është përkeqësuar ndjeshëm për gjatë kësaj të hënë, duke bërë që tragjedet e linjës Florë Prindisi Florë mos të udhëtojnë as për gjatë të hënës nga Prindisi në drejtim të Florës për shkak të detit me dallë me lartësi deri në 4.5 metra, duke bërë të pamundur lundrimin e tyre. Forca e detit të shkon në 9 ballë, çka e përkeqëson edhe më tej situatën. Ndërkohë, prej 3 ditësh mjetet e vogla lundruese, si dhe mjetet e peshkimit të vazhdojnë të jenë të pezulluara, duke mos u lejuar që të dalin në det për të peshkuar dhe lundruar. Me qëllim parandalimin e çdo situate të papritur për shkak të kushteve atmosferike, është kërkuar bashkëpunimi të gjithë subjekteve që ushtrojnë veprimtari në fushën e detarisë për të marrë të gjitha masat e nevojshme për sigurimin e mjeteve në port dhe rritje të gatishmërisë e ekuipazhit në mjetet lundruese. Përmirësimi i situatës hidrometeorologjike të përkeqësuar për mjetet e vogla lundruese dhe të peshkimit do të jetë pas orës 16 të datës 11 mars 2024, ndërsa tragjedet e linjës Florë Brindisi të hënën pritet i kthehen udhëtimit të tyre në normalitet të plotë.